Më më gjerës për shëndet e për gjithë shikuesit nga unë ndekap gjyrë, mirë se vini në transmitim dhe drejt për drejt në report televizion, mirë se vini dhe sotë, më gjithë në sotëm në emisionin shtybi ditës dhe jodë. Dhe më së bashku që nga kjo momente deri në, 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 dhe në orën nëndë, do të njime me titur e sorët gazetave për sotë, gjithat për diqmet që si shdo më gjithë në blinë në redaksi edhe mbi bitë gjithat do të komunikaj së bashku se dhe konë temës ditës në një përdi tjeshtë dhe konkrete, që ka të bëjmë e zhvillimit e ditve të fundit me mugja iranian, si pas duhet që qeveria shqiptare të mbyllë kampin e mek në manës të dursit. Nisim pasyën në shtypit, me gazetën panorama së pari, sot jemi dit e ejnëte, dhe të shënon një zetë dy qërëshorë për vitin 2023. Zhvillimin kërësore kemi në ekran, ka bëj me pagat e reja, tabelat, shtesat për punojnësit e pushtetit qëndror, dhe të ati lokal. Lista me pagesat nuk është një, por disa vendime për institucionet të ndryshme të administratës qëndrore dhe vendore, që qeveria ka vendosur të ishë me shtesa të majme mbi pagë. Përëmtimi ardhur që para zgjideve lokale në fundë gjërëshorit u konkretizua me botimin fletore në zyrtare, ndërsa zbatimi kërkon ko. Pavarësish kësaj, ndurimi punojnësve do të shpërblehet pasi me pagën e muajt qërëshor, do të mund të marin edhe shtesat mbi pak për muajt prill dhe maj. Në faqët 16-17 mund të zoni më te për detaj, ose që pasiroshin në faqen e parë dhe që unë i bëra me dje. Dosja për mujahedinët në manzë, mek dyshot se kreu sulme ndaj Iranit, dash për a Departamenti Amerikanë i shtetit, më shtet aksionin policor të Shqipërisë. Spak, Ata u hakmorën duke hakeruar serverët e institucioneve shqiptare. E cim më tej, mbedemi për gazetën Panorama, por osit e fundit si ambasadore në Tiran, Juri Kim, bëni drejtësit pavarur, zgjithni qështjen e pronës dhe qërënjosni korupcionin. Mbyllë mandatin në Shqipëri, njës dhe tyrën e re në Departamentin Amerikanë të shtetit, diplomatja mos undalë një vazhdoni të jetës një për para, Amerika do tjetë me ju. Në fotër është ambazdorja e dhe Jurikim, dje gjithë konferences për shtyp, ka qënë një farmjyre konferenca e lanë në përfundim të misionit të sajt diplomatik. Kreu i partiz demokratike, fushata njës më 24 qërëshor, pra do të të pas 2 ditësh, dy kandidatë në garë Gjerë Shani për balë lullëzim bashës. Legalizimi bëni kujdes me kanabisin habisin bashkim e Europian, Shqipërijat konsultohet me ne. Personash detajet reja nga filmi i Oltës dhe Luizit, si mbeti jashtë kastit Dea Michelle. Plenum i plakur debatet në byron politike, Hekurani njësaj pas 20 vite shpun nuk më kam betur as një lug e pyrun. Zbardhe dokumenti 6 marsi dhe vitit 1991. Kalem dek opinionet e ditës nga Sander Leshej, ishë ministri Brëndshëm, kene mundësit dhe zoni opinionin me titullin Pende sefis me Gjermane dhe krenaria e përzishme serbe Për Lumnako ishtë drejtuës policie shkruan Arshraf 3 dhe kërthiza e botës. Të ishtë në gjitha zhvillimet e materialet nga zetën panorama në numërin e kësajtë e një të jem. Ne e lëm pas këtët për diqme do të vjojnë me të radhës që është nga tema. Zhvillimi kërësor nga zetën tema ka të bëjë pra me qëndrimet ambasadorës amerikane e jurikim konferenca e ditës e djeshme pra me gazetarët konferenca e Lantë cilën e ndoshëm me dhe drejt për drejt këtu në report televizion, rëthores 10. Fjalimi Lantë Mirës, mesajet e fundit të jurikim, Kim, së cilat janë mund të zonin faqet 4 dhe 5. Sa joj video erotike me Blendi Klosin, kryrë redaktori i RD fshin postimet e ti nga rjetet sociale për të mburë gjurëmët që të të shojnë tek Berisha. Qfar përndodh po me sberishës dhe metës, prej 14 majtë nuk shihen më bashkë edhe agendet e tyre politike janë të ndara. Prokurori i Shkodrës i pandehuri Gjelosh Gega do aratise i jashtat dheot, ku ka milionat papun që s'kanë që të hanë, por ne kufirin e kemi gardh dhe plumbin balit. Rubrika dosier në faqet 10-11 mund të lezonë më tepër pra në lidhja me këtë histori. Shënë pjesën në sibërme, mujahedinët infektohen nga berisha, sulmoj negër shëbat me gjuhën e doktorit. Antena brënda familjes, muli kërkon që mata harit marë pjesë edhe tek kongresi i lullit. Ja me traumatizuar, fëmija im populizohet, fletë vajzë e videoskandalit skandalit me safet gjithin. Nga mirobaze mund të ledzoni kino studioja pornografike sa liberishan. Alester King Smith, mbretëria bashkuar avokate e Shqipëris, është fjalimi i ambasdorit Britani Smave në vendin tonë në një aktivitet organizuar para dy ditësh. Kristo Mërtiri shkruan, qend e pasterilizuar në kukës dhe varimi me hoqë në Malakaster. Me opinionet e ditës, përfundojmë edhe gazetën tema. Lojme gazetën dita, Shojmë zhvillimin kërësor që vjen nga Shaban Murati, diplomat, edhe ka të bëjmë me situatën në Kosovë, por jo vetëm edhe në lidhje me Serbinë. E kemi dhe ndalemi më konkretisht në këto momente, shuplaka vucic pra, e shohim edhe foton që e shoqeronë, Shuplaka Vucic, në dërë të tjera, zdo Shaban Muradi shkruan, qëfar do të thotë për diplomacinë e bëz dhe për vendet e rajonit, shpallja e befasishme nga Serbia e alternativës re strategjike për t'ju bashkuar Britsit apo Brixit. Bërë i Organizata Ekonomiko-Politike, e themeluar dhe drejtuar nga Rusia dhe Kina, ku bëjmë pjesë edhe India e Brazili, po përpishet të bëhet pol botror fushie, si kunder vënje dhe rivale bashkimin e Europian dhe e përëndimit. Më në gjeni në fashe 23 më të për këtë zhvillim. Më në gazetën dita, detajet e reja, kino studio porno, qëfar gjenë spak në telefonin e berishës për skandalin e safet gjicit. Nga sejdo harë ka mund të lezoni, nobelisti Orhan Pamuk dhe muzeu i pafajsisë. Dosja e spake është akuzat zyrtare për mujahedinët e manzës. Dalin testet për djemët dhe vajzat sportet, kush duhet konkuroj për kuotat e reja në universitet. Edhe së fundmi nga Bedri Islami në gazetën Dita, keni mundësit le të zoni PD e marë fund dhe gjujgjë më gjujgji i saliot. Shkërmoqja një partije dhe leksioni që nuk duan të amësojnë, nuk fitojnë do të më kur me të njëtët mizerje që e morën pushtetin dyherë dhe arritën u bën vrasës. Më në një faqet 8 dhe 9 pra këtë shkrim nga bedri islami shka të bëjmë me partin demokratike. Në ndërko përfundojme dhe gazetën dita dhe me njërë do të zhvendosemi me gazetën shqiptare. Zhvëdhëm kërësorën nga shqiptare ka të bimi qëndrimit në ambasdorës Amerikanin në vendin tonë Juri Kim në konferencen e ditës së djeshme, fokusojmë edhe më konkretisht, se si pasjurojnë në këtë të përdiqme, se i kemi pare edhe në të tjera. Jurikim, do vi dita që shtetet bashkuar edhe Amerikës do të heqë vizat për Shqiprin. Ambrëzdoria Amerikane para largimit ka fusha për ndryshim dhe për mirësim të zgjithen qështjet e pronave dhe të qërënjonset korupcioni. Në detyrën të ardhëshme do të kem përgjësi edhe për Shqiprin, mbase jo të gjithë i janë të knaqër. Për të shëshëruar me i fodër, është ambasadori Amerikani në Tiran, e, juri kime, cilë pra përfundon mandatin në didën e djeshme, ku foli edhe me medjat. Opinionet e ditës janë dy shkrimi që pasurën pjesën e si përme si qdo ditë. I orgji kote e shkruan Gjermania me strategjin e partë të sigurisë komptare. Nga Andi Mustafa i mund të ledzoni një përgjigje të dyruar për personat që gëzohen nga situata e opozitës. Legalizimi i kanabisit, zyre e bashkim në Europian i bëndire i qeveris, vlerësoni aftësit administrative të vendit, të vazhdojnë në konsultimet me bashkimin në Europian. Nisma ka hasur kundërshti edhe nga opozita, e quan taks që rama paguan ndaj bandave. E cimë të As në rrjurje e Bankës e Shqipërisë nuk e ngre do të euron, bje sërish posht 107 legve, dolari prek vlerën më të ullët në 12 vite, rënja e euros po favorizon subjektet importuese të madrave. Dë kandidatët në garë për kreun e partiz demokratike zyrtare, Gjergj Hani për balë lullëzim bashës. Ervin Saljani ka dekleruar procesin nuk u shërben demokratve. Vlorë 35 vjeqari humbi jetën pas jezuri korenti, familjarët përplasen plasen fizik ishtë me mjekët në spital. Akuzët shkatrohet grupi kriminal në Greshi, nofkat që përdornin për lëndët narkotike, Ferrari, Pieshk dhe Salam. Të dhënat pagat më të ulta, qmimet në Shqipri të dytat më të shtrindat në rajon në raport me bashkimin në Europian. Vendimit e viteve 1993-2013 pronat, 3.876 dosjet me pronare që kompensohen dhe sa para merë se cili. Me këtë rubrikt për ditëshme, që mund të gjeni nga faqe 20 dhe një faqe 23, profunduam në numër në, në kësejt e inteje edhe në gazetën shqiptare, do të kalojmë tek e radhës është gazeta Telegraf. Shëmë zhëllimi kërësorët gazetës Telegraf, e kemi në këto mende, dhe do shojmë pra me gjitha detajet që pasyrohet. Miliona euro për luksin e qeveritarve, magazinjerja, jatë shmenduria me tenderat. Skandali, një ushtrime 203 persona u shërbena galarve të kombi, duke filluar nga shefat, pastrueset, masajirët, kuzhinirët, kamerirët, baqevanët e të tjerë. Shtëpit e pushimit janë këthyrë në resorte, ku gjdo javë dhila të rinovojnë mobiljet, tekstilet, enë dhe kuzhinës, vëtësë originale deri tek pandoflat. Fletë magazin një batanie është blerë 500.000 lek të vjetra, një palë këputë skopështari, 150.000 lek, një përparëse, 50.000 lek, një grirë se perimesh të këqamët e ble 10.000 lek, këtu vjen 150.000 lek, ndërsa karburanti dhe pjesët dhe këmbimit janë histori më vete. Të vjuar në të njëtjën në argument, janë shpenzuar 1 milion lek për aparat fotografik dhe foto me dronë, 25 milion për peshk dhe karkaleca, pi alkoholike, frutat të thata, bulmet të mbëlsira, reqelera, qokolata, mjalt e të tjerë, mbi 3 milion lek për ftesa dhe menu, 4 milion për ekran e led, 1.8 milion për qadra, 4.4 milion lek për pajisje kancelarie. faqet 6 dhe 7 mund të ledzoni më tepër për miliona euro për luksin e qeveritarve. Shohim të tjera zhvillime. Energjia me PPP, parku fotovoltaik përfundon në KPP, ankimojë dhënja me shiraj 10 hektarve shfrydzim nga privati me afat në nëndë e raporti Mani Val për vitin 2023. Shqipria nuk del nga lista grie pastrimit parave, problemet e korupcioni shtojnë ankesat për lojrat e fatit. Thesari politik, qytetarët paguajnë partit, ja si glabruar një 10 milion euro si kosto e financimit të tyre në 10 vite nga taksa paguesit. prapëskena dhe kampit në manzë, gati lërgjimit e mërgjajdinve, prishën marveshjen me Shqiprinë, 50% të skeduar, departamenti Amerikanë i shtetit, kemi shqecime serioze për mek, nuk është më lëvizje demokratike, ambasëdoria kim, lërgjimit tyre një drejt që i përket qeveris Shqiptare. Komisioni parlamentari i medjas, I jasë është manipuluar dhe shkelur ligji në gjashtë raste nga kreu i këshillit drituës të rëtëshës Leka Bungo për dritorin e përgjithshëm. Kërkojnë proces verbale dhe registrimet audio të mbledhjes flasin Flutura Archka, Ina Zhupa, Petro Koqi dhe Oriela në Biaj. Mbetëm nga zëtën telegraf me zhvillimit e fundit në këtët përdiqme speciale kastriot kotoni, e mërtimet e shqiptarve dhe mesajji përëndimor që në kanë përsiel, fishta noli, konica, qabej, kadare dhe qose, ilmi qazimi, vatani, veterani dhe tali e qeverisë me pensionistët. Mozaik dhe aktualitet, sport, notari, gersi, troka, shpallet kampion në lurat olimpiket e Berlinit, ja letra e presidentit të FIFA-s për partizanin, mjekësi gurët e tëmthit, ja shkajshet dhe mëtë rezikuarit, dobit e hudrave nga tensioni të ekë probleme dhe frimarjes. Agron Mema, masat për përbalimin e sezonit veror në Sarand, profesor Vangel Kici, ja shtatë arsyet pëse nafta u është dhenë të huaj dhe jak Simoni si opinionin me titull. matura shtetrore, një shgënjim i jo vedëm i maturantve nga agim hameta i mund të letëzoni të pathona e konsulatave në vlorë. Përrunduam edhe gazetën Telegraf, gjithë qka, realisht gjithë qka është dhe pasurën faqen e parë në këtë përdiqme, bënë me dje, kalim gazetën sot. Shojmë shvlinë kërësorën gazetën sot, ku në foto është edhe ambazdori Amerikanin në vendin tonë, Jurikim, mirë mundalim një konkretisht për të kuptuar për që farë bënë fjalë angët në politikë, Joe Biden zgjatë dekretin për Shqiprinë dhe fundosa liberishën sekuestrim pasurie për emre dhe korruptuar dhe për ata që nëzisin destabilizim të Balkanit, zbardhet dokumenti i plotë. Shëba para një tjetër listë personash shë në nën grata. Jurikim, mesaj të pa prekshmeve. Reforma në drejtësi nuk do të blokohet, ambasadori i rritë do të ndjek të njëjtën rrugë. Jasë si Amerikanët e ndani lirë metën nga Sali Berisha, vizita në ambasadën Britanike konfirmon divorcin me styre pas mesajve të forta të Eskobar. Ambasadorja Jurikim ban fjalimin e lantumirës dhe para lajmëron Sali Berishën se do të mbuloj Shqiprin në detyren e reqi ka cektuar dash pra Departamenti Amerikan i shtetit. Vjojmë në gazetën sot, Shqipëria pa vizat rritë shëbave, ambasadori e kimje plajmin e mirë për shqiptarët dhe paralajmëronë së shpeti lë vizit lirë dretë Amerikës. Autoriteti dosjeve dhe plas skandalin, politika e mbushur me bashkë të e istikurimit të shtetit, jam ashtrimi që kanë ndjekur spionët për të rëmbyrë poste publike duke përdorur qertifikata false dhe pse nuk po hapet dosja i në. Pensioni i posaqëm shtetëror shkon sa 10 fishi pensionit social zbardet vendimi i qeveris dhe kategorit që përfitojnë. Belinda Baluku merë nën kontrol o shenë për mes njëriju të saj Adrian Qela largohet pas mbarimit mandatit i jakushe zvëndëson. Gazmend Bardi vazhdo luftën e sali në pëdëm. Ishtë sekretari për gjithëshëm në resht me foltoren Flutura Aqka e konsideron njëri të infiltruar. Zbar dhe dosja Mujahedinve spak një si jetim në vidin 2022 për shëllimet terroriste e dhe sekretesh ndaj Iranit, procedohen penalisht gjesht antartë të mek për kundërshtim dhe dhun ndaj forcave të policis. Vjoj me komentet dhe analizat e ditës, nga bëjër leska i mundlet zoni dhimbje vlorës për arsimin para universitarë nga Bersi Bekteshi, ku shakoma beson të antikomunizmi dhe besimi në Zot të një bolshevik i vjetër. Së fundi dhe shumë shkurimisht, zhvillimet nga rajoni dhe nga bota, një rubrik e përdiqme, Vladimir Putin po lua ruletën ruse me armët bërthamore, si po i përdor kërësënimet si karem për të mashtruar përëndimin jamanovrat e presidentit rusë. Ja si Vladimir Putin u përpojsh të hishte qafe a gjendin e cia, zbardhet historia thriller e viteve më parë që i bëri rusis dhe që bëri rusin dhe shëban armiket të përbetuara. Mediat serbe kritika Bruxellit, 20 vjet nga premtimi në Selanik, Beograti endë në dhomën e pritjes. Ja si pushtimi Ukrajines, futi Shqiprin në loj për të integruar në bashkimin europian. Albin Kurti zbarkon në Bruxelles bashk me provat e agresionit serb në teritorin e Kosovës, Eskobar zbulon se nuk do të këta kim Serbi-Kosovë gjatë kësa jave. Dhe nga Gazeta Sot, kalojmë së fundmi në Panorama Sport. Në gjithë dhe të marim më zhvillimet sportive të ditës me futbolin në vend së pari, kërë artikullin e kemi në këto mente në ekran dhe shohim me gjitha detajet Liridon Latifi, tirana fiksimi im për titullin. Ekskluzive sëllëmur si fletë për e të parë pas transferimit në Shehi dhe Osmani. Dë vitet me vlazni nuk i hedhë poshtë, s'ka asgjë që më tremë. Lider të rinë në sken, Bajrami dhe Aslani zgjojnë ëndrën ku që zi. Ansja golli duke dore trenirit, mita i më befasoi. Gega, Silvinjo i gudzim shumë, reja dojgjit trelojtar me skemen. Opinion, qëfar kompetare mund kemi, është ajo që shkruan besnik disdare. Arbenit Gjemajli Dinamo blinon mbrojtjen me një Kosovar, Toni Gomes, Egnatja Pret, Irsul Muresin e Liverpoolit, Partizani tenton Endri Çekiçin, vjen një kroat. Fantazisti mund vishet i kuq për Championsin, mbrojtësi Mateo Kocian pranon ofertën. Vlonjatët ikën nga Shkodra, flamurtari synon Zogovicin dhe Shehin. Edhe së fundi zhvillimet nga futboli europian, angte Milanit, tonali drejt Newcastle-it për 70 milion euro. Inter nga rezerve i kardit në kapiten Ritja e sulmuësit Lautaro Martinez. Mes fëshori, Barqa afron një kampion e Europë firmos me gynduan. Speciale plakushët në modja sekretet e jetë uh, Historia pikante, la anglin një është botërorit sot punon shqitës. Ishtë gjithë shkate nga zëllën panorama sport dhe kjo ishtë gjithë pasurë është të vitë për ditën e sotme në më kësaj të ejnë të je për datën 22 zëllë shorë të vitit 2023.